Nesër rrjeti i grave të Kosovës do të mbaj ku vendin e 20 të antarve, ato do të flitet për punët, aktivitetet edhe për gjendjen e barazis gjinore, konkretisht dhe situatën e grave për vitin 2022. Për të diskutuar mbi këtë ku vend dhe për këto aktivitetet do të flasim së bashku me Adelina Tërshanin nga kë rrjeti i grave. Ndërru me falim shumë për kohen. Mirë më nxese, falim deri t'juve për hapsinën. Kuvendi i 20, pse duhet të mbahet këj kuvend dhe qka përmban këj kuvend? Pse duhet të mbahet, përshka këse rjeti është një organizat e cila i ka, do të thoja, në nëmbrillën e vetë, 190 organizatat të tjera të cilat veprojnë në gjithë teritorin e Kosovës e cilat janë të fokusume në përmirësimin e gjendjes së grave, po edhe të burrave në përgjithësi barazin gjinore në Kosovë. Themelume qysh prej vitit 1996, si grup jo formal, rjeti i grave organizohen, kjo është kuvendi i 20, që organizohet duke i mbledh, si që thate dhe jo, antarët, organizatat antare për me për të diskutu nështë apak a shumë aktivitetet që jonë bajt, për të pase qysh ka shku zbatimi i strategjisë, ne kemi një strategji 4 vjetore që e regulojmë edhe ndrojmë se cilin gjdo 4 vjetë, kështu që këtë vit ne përfundojmë strategjin 4 vjetore dhe do të aprovohet në fakt në kuvend së bashku me antarët tona, cilat kanë qenë ato që edhe kanë kontribu në këtë strategji. Do të aprovohet strategjia e 4 viteve të ardhshme, 2022-2026. Se qka ka përmbajtje e vjetra dhe qka përmbajnë e reja, janë gjithmonë shtylla në cilat ne si rjeti grave së bashku me antarët tona fokusohemi që të punojmë për 4 vitet e ardhshme, duke marrë për bazë gjitha udhëtimet që i zhvillojmë, duke marrë për bazë inputin e organizatave tona që janë të shtrime në përgjithë Kosovën e të cilat e din më së mirë se çka ka nevojë prej se cilit komunitet e prej se cilit skut, ndoshta të Kosovës, me thonë kështu, se çka ka nevojë me u fokusu. Gjatë 4 viteve të kaluame, fokus kanë qenë definitivisht luftimi i dhunës me bazë gjinore, ka qenë përmirësimi i gjendjes ekonomike grave, fuqizimi politik i grave, edhe po ashtu një shtyllë rëndësishme ka qenë edhe përmirësimi i të drejtave të grave në pronë. Pak a shumë këto do t'jenë shtyllat në të cilat do të fokusohemi edhe vitet e ardhshme, por kemi vendosë këtëherë që një kështu vend po ashtu të rëndësishme me i dhonë edhe përmirësimin të ligjeve, përshka këse për vitet të tona kemi ndiku në përmirësim nga perspektiva gjinore e ligjeve të cilat ligje në Kosovë që bëjnë diskriminim gjinor? Pa tjetër, shumë her ligjet në Kosovë shumë her janë copy-paste, fatkecisht kështu shablon i ligjeve të kaljume, ose jo gjithmon paracesin kështu gjendjen e sidomës të grave në Kosovë, kështu që ne po thuj se cilin ligj, kështu e them me plot përgjithsi, që po thuj se cilin ligj e rishikojmë nga perspektiva gjinore me të gjitha dhona që i kemi në dispozicion, kemi bo kështu me ligjin e punës, bojmë kështu besa edhe nga perspektiva gjinore e analizojmë edhe raportin e Bashkimit Evropian për Kosovën, kështu që nuk kalon diçka ku ne nuk mundohemi me esil perspektivën gjinore. Në këtë bazën gjinore, kur në kuvend ka dhe deputete gra që e bëjmë punën e tyre për të arritë edhe këtë që mësë të këtë në ligje diskriminim? Po, qësh mund është mësë me e trajtu prej perspektivës gjinore ligjen e punës të azam, kër e dim që përqindja e grave që pjesmarja atyre në fuqin punëtore nuk e ka kalu 20% për vitet të tona. Dhe më thonë, gratë diskriminohen bazat gjinore në tregun e punës, gratë ju mohojt e drejta për pushim apo lejet leonis, gratë nga sbohen seksualisht në vendin e punës. Dhe më thonë, ti nëse si organizat, si shoshni civile, që besa si shtetë mas nej me i aprovu ato rekomandime, nuk e merë për bazë që një pjesë gogja e madhe popullsis, mësë të banalizoj me këtë argumentin që jemi gjysë marë popullsis, nuk përfacohet në një ligj që është ligje i punës, atër është problematike, prandaj është e rëndësishme me u po prej perspektivës gjinore se cili ligj edhe qka do me u ofru komit. Për në rrasë nga të smohet, ka të drejt me u anku?
Po, për nëse fillimisht në ligjin e punës ti nuk e thekson që kur ngacmohet qoftë burri e qoftë gruaja nuk ka të drejtë me u si me thonë me raportu në inspektorat, me raportu në polici, me raportu atje, atëherë është e paqartë. Prandaj kur po them prej perspektivës gjinore, e shohim edhe interesat e burrave, edhe të grave, po edhe të komuniteteve të tjera që jetojnë në Kosovë dhe mundohemi me dhonë komente dhe rekomandime konkrete se qysh me u përmirësu ligji. Kjo është shumë herë edhe në vijme kornizën ligjore të Bashkimit Evropian. Mirë, tha që ekzistojnë rreti grave nga 96-ta, sigurisht ka shumë organizata të tjera të cilat mirren me barazi gjinore, por prap 20% po thoni që është punësimi i grave, ka diskriminime në baza gjinore, e dëme tjera mbi gratë në Kosovë. Çka po bëjnë atëherë shoqëria civile? Çka po bëjnë gratë që t'i avancojnë të drejtat e tyre? Gjendja në cilën jemi na sot është krejt problemi në mënyrën se çu zhbohet pyetja për këtë gjendje. Do të thonë nuk thuhet çka ka bërë shteti, po çka ka bërë shoqënia civile, shoqëni edhe aktorë të cilët nuk i kanë kapacitet. Të cilët nuk i kanë kapacitetet e shtetit. Nëse po flasim tashmë për shoqënin civile, ne nuk e kemi, ne kemi pa rastet e dhunës edhe vrasjes ndaj grave që janë shumë shqetësuese për neve, të cilat që besa i parandalojnë në baza ditore shumë raste edhe me mri aty. Po, ne nuk kemi polici, ne nuk kemi prokurori, ne nuk kemi gjykat. Kjo nuk do të thot në asni pikë që ne po i heqim, si me thonë, fuqin edhe atë saying që e kemi si të publiku, si të audienca, si të shteti në fuqin tonë si shoqëni civile. Por duhet këtë parasysh, përshkak se gjendja e grave është si pasoj e kështu trajtimit jo serios nga ona e shtetit. Përshkak se unë po them, ne kemi ofru tazonë, nëse flasim për përmirësimin e grave, përmirësimin e kushteve të grave në vendin e punës, për vitet e tona ne për cilim ligjin, procesin e ligjit punës qysh me undryshu. Part kështu prej shumë edhe ligjeve të tjera, po nëse flasim kështu për ligjin e punës si një ligj ma kryesor për këtë pik, edhe ka jo stabilitet politik, përshkak se në momentin kër jemi edhe themi kështu, okej, kemi me regulu pushimin e Leonis, kemi me regulu këtë që e përmisan, si gjendje në grave, si edhe aty në kështu burrave që janë në katin edhe të ndërtesave, sot edhe ju rizikot jeta, në vendin e punës, bjen qeveria, edhe ki mas në një përsëritje të procesit, edhe ki munges të vullnetit politik. Jo, nuk është krejt faji. Po, në shtetë ka gra, deputete, ka deputete, presidentin e kemi sëtë grua, ka zëvendës kryeministrë gra, pse nuk po e bëjnë atëherë këtu gra që kam fuqin në shtetë, ka gjykatës e femra, ka prokurore femra, ka policë e femra, gra. Pse nuk po e bëjnë atëherë këtë punën? Pse nuk duhet pritet vetëm prej grave dhe vajzave kjo? Kështu duhet me pasë... Atëherë kush i ka fajt? I kanë fajt burrat? Ka, gjithsesi që i kanë fajt burrat, po i kanë fajt edhe gratë patriarkale, fatkecish, sepse në rritemi në një sistem që në amëson kështu me konkuru me njëna tjetërën edhe me... është mentalitet. Ne për vitet tona tentoj me endru këtë mentalitet edhe mendoj se kemi mri në një piku sët pak të diskutohen problematikat të tila edhe pse ka nevoj edhe për ma shumë informenim edhe për ma shumë aksion. Po, duhet me pas për asyush e mës me u cilësu kjo gjendje e grave si problematike edhe si diçka që ju takon veç grave me përmirësu. Në kuvend ka edhe burrat të cilat i përfacojnë kështu interesat e grave edhe ata munden me ndryshu gjendjen edhe munden me thomë që nuk është që nuk ka nështë a bashkëpunim të azo me grupin e grave deputete, me grat me deputete kështu nga partit të ndryshme të cilat janë të interesume me u informu të azo për rekomandime të shëshni civile të ndryshme për gjendjen edhe me pas e qysh ato mrena masnej kuvendit edhe komisioneve parlamentare mujnë me ndiku nëse flasim konkretisht për ligjet sepse kjo është si me thonë puna e ty në vrena kuvendit. Si e pat reagimin e djeshëm një deputete e kuvendit dhe presidentja dhe një minister balafaqohen për peshen e një gruaje që sot është president e shtetit. Si e shihni këtë lloj gjuhe parlamentare, institucionale?
fatkeqësisht s'kam rrimë me përcjell se kështu në Kosovë një fjalë që tjetrën edhe debati vetë sillet si top bore edhe shumë vështirë me qenë informuar me secilin hap kam qenë tan ditën me antare në për Gjilan, Klokot, Kameniz, kështu që nuk kom ri, kështu me përcjell direkt se çka ka ndodhur, po çka mujta me pak, është një gjuhë e cila nuk është hera e parë, fatkeqësisht që e shohim ku vend, ne kemi pa një gjuhë të tillë, të cilën normalisht e dënojmë prej kujdo që vjen. Gjithashtu është gjuhë e grave në mes vete. Po e thash, grat, sidomos në rastin e grave kështu në pushtet, është masne pak më problematike, për shkak se jo gjithmonë e marrin atë përgjithsin me atë se çka po përqojnë te komuniteti edhe te audienca. Si do të vedisohen njerëzit, politikant, sepse kur të shohim ne një institucion, një deputet, me një gjuhë të tillë, çka do të bëjmë shoqëria tjetër? Me reagu, po menoj, ndonjëherë kjo mbetet vetëm kështu në suaza facebookore, po mjafton edhe mendoj se ku kemi mri me gjithë punën që është bo sot, mjafton që sot shoqënia një gjuhë të tillë, ose të ti, ose të saj, ose çka do që ndodhë që ka në shta bazë seksiste, homofobike, shumë herë raciste, sot din me identifiku, sot ki njerës të zëshëm të cilët, edhe entitetet të zëshme të cilat e sjelin në diskutim publik, pse një diçka e tjilë është problematike, edhe kështu mas ne informohet që një asim, se fatkesish ne nuk kemi lëndë shkollore të cilat umësojnë fëmijëve ta një gjatë tjilë, nuk kemi edukatën seksuale, nuk kemi në shta mbi barazin gjinore, mbi trajtimin e autonomis trupit të dikuj tjetër si diçka e cila nuk të takën ty me u përsi. Se nuk përrim këtë loj pjekurije, që 20 vjetë kemi dalë nga lufta, gjithmonë ma thuët është në shtetë në tranzicion, kur do të përfundoj kjo loj reforme, tranzicionet dhe pse nuk përrihet që të vedisohet që shria jonë, ka shi barazin gjinore, ka shi dhonës, ka shi gjuhës, është problem, konsiderojnë ndo njerë që duhen matje me pa se kur në fakt kemi me e pa nështa frytet e kësoj pune që bohët sët veçanërisë për shoqëni civiles, po them gjithmonë vetëm prej organizatave kështu si entitete ma të strukturume, po grupeve jo formale, aktivistët e cilat veprojnë baza aditore në përmisim të gjendjes, po kur kemi me mri është probleme me gjithë edhe po qysh mundemi me mri një tashme e din formulën, duhet me u angazhu se cili sektor, se cili akter që ka, po them, gisht në përmirësim të situatës, duhet kemi diçka në sistemin arsimor, mënyrë që të rrisim gjeneratat të cilat s'kan me i pas problemet që i kemi ne. Duhet kemi reflektim matë madhë shtetror me po një rast publik i cili ka me qenë kështu bazë e mirë për me informu, për me motivu se cilë ngru e cilë raporton dhunë që është dënu si duhet prej institucioneve, me po përmirësim të gjendjes së grave në fuqin punëtore, në marjet pronës, kështu që... Qka karakterizoj këtë vit 2022-ën përgjësisht këtë bazë, bazën gjinore? Jo pse po e mbyllim vitin me raste kaq tragjike me vrasjet ndaj grave, po fatkeqësisht kjo ka qenë nështa karakteristika po t'inglën në shumë bombastike me thonë nuk po gjej, fatkeqësisht tjetër fjallë momentalisht, po këto kanë qenë raste që i kemi po gjatë të në vitit edhe për neve definitivisht janë te për shqetsu, se për shkak se ka kështu edhe një dorëzim do të thoja që nuk reflektohet edhe po tentojmë definitivisht mos me reflektu, po si cili rast që përfundon i grave me fatalitet, ne po e shojmë që ka qenë rast tashmë i lajmërum në institucione, që ka qenë person recidivist, që ka qenë person që tashmë ka ushtru dhunë, edhe gruja pavarësisht që gratë në Kosovë din që jo, domës është më reshkan me utrajtu me seriositet për institucioneve të drejtësisët, ato prape marrin guximin me shku me raportu. E paramenojmë një procesin
para se ato të marrin një guxim t'till, se duhet për një me shku puna shumë ljarë që ato me gjetë stacionin e policisë në zonat e vogla ku jetojnë edhe me shku me raportu. E qka shojmë? Ne shojmë që personi ka qenë recidivist, personi tashmë është raportu edhe po mre, për shkak se nuk trajtohet me seriozitet edhe me urgjensë, kështu tamam këmtare që shkanë qenë edhe thirjet e fundit në protest, edhe përfundojnë raset me fatalitet. Adelin, sigurisht kjo tem lyp shumë debat e diskutim, por ka shpatën për sot. Mirë me jau qelë sytë kështu njerëzve me Sabah me këtë tem, për shkak se dojemi me mendu në baza dikore, konsideroj. Falim derit juve për rapsina. Falim derit shumë, atë shkru se ndërruar, ka që kishim në këtë intervjist të analizuam së bashku me Adelina Tërshanin nga rreti i grave të Kosovës, të cilët do të mbajnë gjatë ditës së nesër me një kuvend të përbashkët në të gjithë antarët, një herësh kuvendi 20 i rretit të grave të Kosovës. Mirëmbrëmje.